Happy Friday. Today it's January 16 and we started another video. Ka po du me shku me ble diçka dhe pa më kërku po vishtu. Okej, ja ku jemi këtu dhe ja ku po fillojmë another video, për shkak se isha deri në një dyqan, ju inqizova për Valentine's Day, mora diçka dhe po e dekorojmë tek banjo. Tani është radha e banjos për ta dekoruar, për shkak se mora diçka. Tash ju të tregoj një herë aty në dyqan, e pastaj edhe si do ta dekorojmë dhe çka do ta dekorojmë. Nëse mundem me shku mi marr edhe një dy zemra tjera për me përfundu të gjithë banjën, kështu që banjo është komplet, pastaj për Valentine's Day e të këqyrim për qëto apo mundemi a ju, apo nuk po du, për shkak se po më pëlqen shumë, e kom rregullu bukur dhe nuk po du me prish. Kështu që diçka do të rregullojmë, po të shohim si do t'ja bëjmë. Shiko, my cat, it's my Valentine's Day candle, Mystery Garden. Shiko sa të bukura, shiko. Sa bukur, fantastike. Ah, I get this me heart. Shiko se sa e bukur edhe qëto. 99 cent. Edhe që kjo love. Me janë për me ushtru. Prej qaty në? Ama te marrun. Okej. Shiko. Kjo. Shiko sa bukur. Shiko. Open, close. O sa bukur. Shiko kjo tjetra. Sa fare është e ti. Shiko. Fantastike. Sa e bukur. Shiko. Shiko batanije. Edhe këto. Sa bukura. Hello Kitty. Cat. Wow. Valentine's Day. Edhe që kjo. Edhe që kjo. Qështët. Home sweet home. Nejse që kjo që të duhet me kalu. Që kjo me zemra. Që kjo sa buka. Valentine's Day. Lulet. Shiko peshtë e madhat. Wow. Shiko sa bukur. Wow. Shiko. Edhe që kjo po më pëlqen. Shiko. Shiko. Kjo është qakja. Që kjo. Shiko. Valentine's Day. Valentine's Day. E oj vesh këtë sa bukur që kjo. Okej, që kjo. Shiko. E bukur që ri këtu. Për Valentine's Day edhe që kjo. Wow. Që kjo. Që sa është 4. Okej. Të shpijat. Shtët. Shiko. Shiko. Ku janë këtu këta? Edhe. Këta, s'kështë. Oh, love. Prita kështat. Edhe. Shiko qiri. Candle. Okej. Shiko. Shikojmë betanije. Sërë. 4. Sa është 120, 150. Për telefon. Shiko. Wow, shiko. Me dy copa, gjasht. Shiko edhe qëto nalt pirte. Shiko. Mishe. Shiko se të sa bukur. Edhe qëto, edhe qëto. Qështu. Shiko. Kështu që ja ku janë të gjitha për Valentine's Day. Ja ku janë first decor for Valentine's Day in 2026 in a bathroom. Ja ku është kjo zemra këtu. Ja ku e bliva këto tani in new today. Këtu shiko se sa e bukur, sa e mirë, dhe ta zavendësojmë dhe ja ku janë këtu flower, të cilët po shkojnë fantastike. This time it's pink. Kështu që çfarë do të bëjmë? Qëta do ta largojmë dhe do ta vendosim qëta. Qëta do ta largojmë dhe ok, se me vendosëm zemrën pret qështot edhe zemrën qëto. Yes! Qështot edhe nuk e largojmë, edhe qëto me po qenë që të edhe duket bukur. Shikoja se si po duket tani kjo këtu dhe kjo këtu fantastike së bashku me këtë heart këtu dhe bukur po duken. Kështu. Ja ku e mura edhe qito qirin candle, të cilët ishin për Christmas cranberry dhe pju vjen era shumë shumë e mirë. Ishin 10, më duket 10 copa, 90 cent. Kështu që të bukura i po vjen era cranberry shumë e mirë. Dhe kemi tani akoma qirin këtu për Valentine's Day. Shiko, vetëm ka fillu dielli tani për me hyrë brenda dhe shiko se sa bukur po duken kjo pjesa këtu. Shiko, sa fantastike. Shumë bukur. Shumë, shumë mirë përin. Këto greeni këtu, të cilët i ka ra dielli, si në hije. Shiko se sa bukur. Dhe kështu. Edhe me hënën. Edhe pak kjo pjesa këtu. Kështu që ka fillu koha e mirë. Oh, unë jam i tëri i nxonën këtu nga shpina. Dhe po më dhem shpina shumë. Kështu që... Ah! Ah! Jam i tëri i nxonë. Ah! Ah! Oh, e kom ly. E kitë kjo pjesë këtu. Oh, oh, oh. Me marrë qëto. Qëto. Oh. Jam i tëri nxonën. Oh, këtë kjo pjesa këtu. Qështu edhe kjo. Ah. Tani e kom ly, është më ka nxonën. Dhe nuk jo mirë. Ah, isha në qytet. Ju tregu pak për Valentine's Day. Dhe tani. Duna me pushu pakës. Shiko se sa interesant. Kjo pjesa qështu kjo me këtë Hufflepuff. Oh. Shpresoj që do të më kaloj, kom pi edhe paracetamol, por edhe Çokollata me oriz. Më duket që para të kam me të ditë. Por isha shtrisht qëmë. Dhe përim. Jam i tëri nxënë. Një pagu. Mamma mia. Dje e kam pru këtë çokoladën e madhe. Po edhe qëta e kam pru. Shikoj se sa mirë. Oh, ma të vërtet. Ok, po bje edhe pak. Nuk e një edhe krahë tjetër. Shiko, i kom ndru pallomat dhe i kom marrë të gjelbërta për mu përshtatën. Dhe ka fillu që kjo e gjelbërta shumë me më pëlqy. Nuk ka ndonjë dizajn, por shumë të mira. Dhe kështu të. Mirë se erdhët në këtë video. Mirë se erdhët në këtë video. Mirë se ju gjetëm në këtë video, sho tash të këqyrim. Si sho të këqyrim? Videon që. Salça var ama bile orijinalini sabit kaldı. Ve tatlı geldi. Tatlıda Laz böreğini yorumladım şefim. Üstünde ne? En üstündeki Amasya elmasını sorbe yaptım. Tatlıdaki katmanların ağırlığını alması adına. Okej, ja ku e gjejta edhe një, I get it another one, kështut. Okej, sot është Saturday, por me Friday pe qes videon dhe shiko se sa e bukur, sa fantastike kjo këtu, të me nejtën dhe shiko se sa të bukura këtu. Unë nuk po di që të edhe një po du me këqyr, është e rrumullakta pse, që kjo qëtu për me largu, edhe qështu s'po di me vendosën qëto, qëtu me e madhe edhe qëto, qëtu është e rrumullakt. Do me thonë një nga këto me qitën qëto mirë është qëtu, okej. Që kjo është me e madhe, që kjo është po me vendos qëtu, e qëto me vendosën qëtu nalt. Okej, me këqyr që tash të qysh m'ja bo. Nuk po di ja me vendos qëtu, pe këqyri se si po rrin. Edhe vendosi pastaj. Në këtë parën ma bukur shtot. Edhe pse kjo e bukur shumë. Që kjo që shtot. Që kjo që shtot. Edhe Qështët Ma e madhe. Ma e madhe po m'duket ma bukur po lem. Wow. Bukur po lem. Fantastike. Ma, po ju pëlqen? Nga larg, po duket bukur shumë. Qëto, qëto. Shiko, kjo këtu u bu bukur për edhe qëto duna me vendos qëtu sepse qëtu tamam për kjo këtu, bukur tamam për këtu edhe që kjo. Shiko s'po di pse po rrin qështu. Okej. Qështët. Qëto zane qështët. Okej, kjo erdh ma këndej, kjo erdh ma këndej dhe po rrin ma bukur. Qështu edhe qëto me vendos që atje nalë që tash. Shikjo, kjo është e rrumbullakët këtu, por që po du me vendosën qëto, e qëto ndoshta me vendosën qëto pakës. Qështu s'po di. Dikun me vendosë, e kom edhe këto këtu, shiko, e kom edhe këto këtu, por edhe qëto qëtu, do shiko, kom edhe këto këtu, e qëtu, se di, nuk muna. Po heki njerë edhe qëto, edhe po vazhdoj. Ja ku e largova këto edhe ja ku e vendosa edhe këto këtu. Tani më i kam një, dy të gata, i nxjera qëto sane për mi vendos qëtu dhe po i vendosi disa gjana tani këtu, 3, 4, 5, edhe që aty edhe një, 6 më duhet, edhe pse qëto tani s'po di ku me vendosën, mundova qëtu, por ma me dysh pe baj. Okej, ja ku u rahatun të gjitha këtu, këtu po duket bukur mirë, fantastike këtu, kjo këtu mirë tani u ra, për shkak se i kanë ra këtu, qëto i rregullova të gjitha, vendosa këto, këtu, këto, këtu, me këtu, këtu, qëto edhe zemrën, edhe qëto zemra, qëto, qëto gur, qëto i vendosa dhe qëto dyja, qëto qështu që tani janë të gjitha në rregull dhe ja është plotësuar kjo vendi këtu. Okej, ja ku jam këtu dhe du me shku me flet, vetëm po du me rregullu gjërat edhe shku me flet mjaft. Jam i lodhur dhe kam qafën të kam pak ma mirë, por që jam i lodhur, kështu që po du mi mbledh të gjitha, i kom nalën këtu, dritën këtu, televizorin po e ndali edhe po shkoj po flaj, kështu që kjo është ora gati 2 ora, që qiri qëtu ka përfundu. Oh, ato treja që i ka marrën me Barry duket vetëm 3 orë, po e mbajnë. Kështu që oh, ta bi një qiri tjetër, por me kaq përfundon. Ikim. Kjo pra është edhe tëra. Sa i përket edhe kësaj video që i kemi pregaditur sot, gjithë ju që pëlqen video mia bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.